Përshëndetje, Kozak. Çfarë bëhet, si kalu? Mirë, si jeti? Mirë. Si shkoi ditëlindja? Ditëlindja luks fare, më si kam shku. E di që nuk lejon grumbullimet më shumë se 10 persona? Dhe ti? Se kam ditë, se as ka dalë akoma ky ligj, apo ka dalë? Ka dalë ky ligj, ka kohë që ka dalë ky ligj. Okej, po unë përçohem shoqëru këtu. Ti, Kozak, përveç kësaj, ti akuzohesh se ke nxjerrë jashtë loje gjithë emisionet televizive. Këto fotot janë live-et e mia. Janë live-et tua. Po, unë emisionet e mia janë, është e vërtet që unë i kam nxjerrë jashtë versionit shitha që janë emisionet. Po, kjo është zotësi edhe e kam arritë çdo gjë me punë. Po, cili është sekreti emisionit tua? Sekreti emisionit tim është unë, personajë që jam personajë që është specin shduke. Edhe kjo është. Mos ndoshtë është telefoni juaj historik? Edhe telefoni që kam, po është super historik dhe patë telefon, unë nuk mund t'i bëj dot atë emision. Po nuk patë ato, nuk e bëj dot emision. Nuk e bën, është elementi kryesor. Po, pra po thoni që pyetjet që ju drejtoni vinë gjitha në atë telefon, apo? Po, jo, telefoni është i figur, po pyetjet i bëj nga menja ime dhe nga çka kam kaluar në jetë. Me jetën e shkujdesur dhe luksin që bën, makinat e shtrenjta, hotelet e shtrenjta që frekuenton, shoqërimi me persona me precedent penal, substancat narkotike. Jo, unë luks, unë jetë luksi bëj me lekët e mia, kupton, edhe nuk është se bëj një gjë të palishme. Kurse kur rri me personazha. Ku i merrni? Ku i merrni këto të personazh? Këto të ardhurat ku i merrni? Punoj. Ku? Çfarë punë bëni? Punoj puna parë. Puna parë është se unë merrem me reklama. Që bëj reklama bizneseve, a ke parasysh edhe fitoj një shumë të fort nga Instagrami, sa nuk kam nevoj as të bëj as pisliqe. Fitoj shumë të 15.000 euro në muj, edhe jam rregull. Se një nevoja që të shoqëroni me personat cilat janë në hetim, janë në kërkim, si që është stresi? Stresi. Stresin e kam shok, stresin e njof e kam shok edhe kam dhe mik familje, kam 15 vjetë që e njof. Dhe normale që unë dërri me stresin. Si e njohur me stresin? Me stresin jam njohë nga ca shokët e mi që i kanë pas shumë shokë dhe kena qenë fmi atëherë, nga 15 vjeç kam qenë nukër kam njohë. Dhe që atëherë, pastaj i kete tani lidit familjarë me stresin edhe këshu, në kaqë. Si është mardhënja jote sot me stresin? Me stresin se më kanë shkujt edhe mu aty ke shumë drejt që ma bëne këtë pytje, nga që ranë këto punat e followt, jo ja hoqe followt, jo ashu, unë stresin nuk e kam shok Instagrami, unë stresin e njof njetë reale që... Që nuk e ke shok Instagrami, e kemi pa gjithë se e ke heq followt. Jo, jo, më ka heq aji edhe ja kam heq dhe unë kja. Pse t'ka heq? Po ku që gjohën është mërzit për një gjohë, ma ka heq, edhe okej. Dhe ju nuk jeni bërë kurios për ditur për që është mërzit stresi? Sjo, se jam bërë kurios. Se ke pyt farë? Nuk e kam pyt, nuk e kam. I keni shpudur mardhënit që preja saj ditë, e? Qa ta pyt, qa di them, se moj që follow në stres?